execrom. Eu am și ce-o drepte, dar știu că mi-a zis un ritual de șampă în coach, dar mi-a pasă atât de seama. Eu ca și un ea pacei dhe një industrie të vjetër, të cilën e kemi rekonstruktuar nga fillimi, si të një kokën edhe në coach në të momente, dhe duhet të nëmbizëm faktin që kemi pasur një krah, një partner shumë të rëndësishëm, me eksperiencë shumë të madhe në kushtin e gazit, si që është Slami, të cilët jo vetëm në kanë bështetu në gjithë të proces, duke qënë se janë 25% aksioner, por nga anë tjetër në kanë ndihmuar shumë edhe me pjesën e trajnimit, që ndërëm 2 sekunde këtu, kryeministri për të për parë gjithë pjesën e shifrave e numrave që kanë prezentuar nga Algazi, por nga ndihmuar shumë edhe me pjesën e trajnimeve, të të gjithë punojnësve të ri që ne kemi marrë për mes një procesi shumë transparent që kemi bërë vitin e kaluar. Hajde për. Atëherë është hera parë që kryet një trajnim i kësaj industrie në Shqipëri, me një kosto për rreth 1.3 milion eurosh të financuara nga TAP dhe Algaz. Trajnimi është bërë në fillim tek pjesa e teorisë, në për klasa dhe më pas për një pjesë 9 mujore të gjithë inxhinierët kanë shkuar në pasetet e SNAM, ku aty janë trajnuar dhe tek pjesa laboratorike, por dhe tek pjesa on-site. Në fillim, kemi rekrutuar dhe 510 student, të cilat kanë në janë sugjeruar në universiteti, në basë të programit faktit të universitetin, dhe më basë në 6 faza rekrutimi, kemi arritur tek studentët që sot tashmë janë punonjës, nuk janë student, të cilët kanë kontrata të rregullta dhe janë 36 dhe kanë nisur nga puna. Kjo është një nga kampanjet ku do të qëndrojnë të gjitha pajisjet, në përdorim mund të bëjmë një të gjitha pajisjet të cilët përdorim për një mbarkën, pra në rast avarive, në të tretë të sikon, në të një të një të Përshëndetje. Është kënaqësi sot të ndodhem këtu me kryeministrin dhe ndihemi krenar sepse tashmë kemi përfunduar një proces të gjatë i cili nuk ka të bëjë vetëm me ngritjen e qendrës së mirëmbajtjes së Fierit, por mbi të gjitha ka të bëjë që pranë kësaj qendre do të punojnë 36 djemë dhe vajza, të cilët janë përzgjedhur përmes një procesi transparent me 6 faza, që është zhvilluar në bazë të paktit për universitetin, pra ju keni ardhur këtu në bazë të atij pakti dhe kjo është shumë e rëndësishme, pasi është një tregus se si gjithë procesi ka ecur dhe nga ana tjetër çfarë është më e rëndësishme është mënyra se si ne kemi bashkëpunuar me aksionerin e kësaj kompanie që është SNAM, pra 75% mbahet e aksioneve mbahen nga Algazi, ndërkohë që 25% mbahen nga SNAM dhe gjithçka kemi bërë në këtë vit të gjatë edhe të vështirë, por që për ju do të jetë një vit që nuk do të harroni pasi keni marrë të gjithë trajnimin e dur, qoftë në auditorët fillimisht në Tiranë, me gjithë profesorët dhe inxhinierët me eksperiencë, dhe më pas keni prekur edhe terenin në të gjitha fushat ku SNAM kryen aktivitetin e tij në Itali. Unë kam kërkuar kryeministrit që të ishte prezent sot në këtë event, pasi siç thash, ka
disa element shumë të rëndësishëm, që Shqipëria ka kapacitetet tashmë për t'i ofruar një kompanie kaq të madhe, një projekti kaq të madh si TAPI për t'i ofruar shërbimin e mirëmbajtjes është diçka shumë e rëndësishme. Dhe ne këto nuk do ta bëjmë vetëm në Fier, por do ta bëjmë edhe në dy exit pointet e tjera, aty ku po fillojmë të ngremë të njëjtën strukturë si te këtu. Kështu që unë do t'ja kaloja fjalën kryeministrit për t'ju përshëndetur dhe më pas do desha që të kishim dhe një bashkëbisedim për treguar eksperiencën tuaj dhe për të bërë një shembull i mirë për të gjithë studentët, të cilët janë pjesë e projekteve tona të përfshira në paktin e universitetit. Përshëndetje gjithë, dëshiroj që t'i shpreh mirëseardhjen edhe miqve tanë, zonës ambasadorit dhe të tjerëve këtu në këtë vatër të re të dijes dhe të punës, ku, si që tha edhe ministria, fal një procesi shumë të mirë organizuar, janë përfshirë 36 të reja dhe të rinjë, student të cilët kanë kryer universitetin dhe tani më janë në frontin e punës në një fush që është e gjitha për të zhvilluar në Shqipëri. Nuk dua që të marrë shumë kohë, sepse vërtet do të ishte kënaqësi të dëgjonim edhe nga ju, por dua vetëm të nëvizoj se jemi në një fazë shumë interesante dhe shumë frymëzuese të zhvillimit në sektorin e energjisë në të gjitha drejtimet, edhe falë një risie jashtëzakonisht të mirëseardhur që lidhet me planin e madh të zhvillimit të rajonit ton me mbështetje masive financiare nga Bashkimi Evropian, ku një nga tre shtyllat e planit është pikërisht zhvillimi i sektorit të energjisë me prioritet investimet, ndër cilat edhe investimi në fushën e gazit. Dhe ky investim në fushën e gazit në rajonin ton lidhet me Shqipërinë. Lidhet me Shqipërinë, sepse Shqipëria, siç dëshmon edhe prania ju e këtu, ka tani më në dispozicion një aset shumë të vyer, që është gazsjellësi trans-adriatik, për i cilit ne synojmë dhe tani synimi merr një formë shumë më konkrete, të shtrim rrjetin e shpërndarjes gazit, jo vetëm në territorin ton, por edhe në rajon. Besoj që ju e keni dëgjuar që objektivi ynë është që së bashku me disa vende të tjera të rajonit, të dërtojmë dhe gazsjellësin Adriatiko-Jonian. Gazsjellësi Adriatiko-Jonian sigurisht që është një ndryshim i madh në hapësirën ku ne jetojmë dhe sot me planin e madh të Bashkimit Evropian është një mundësi reale.
siç është patjetër një mundësi reale shtrirja e rrjetit të furnizimit me gaz në territor për familjet, për bizneset që do të ulë në mënyrë shumë të ndjeshme koston e energjisë elektrike dhe nga ana tjetër siç është edhe mundësia e degëzimeve në Kosovë dhe më tutje. Ne pak për para kemi finalizuar një proces shumë të bukur edhe të suksesshëm për ndërtimin e parkut parë me energji diellore në Shqipëri. Është parku më i madh me energji diellore në rajonin ton. Sot për para se të vija këtu kemi nënshkruar online memorandumin e bashkëpunimit me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe aty është folur edhe për këtë sukses të rëndësishëm të qeverisë sonë në hedhjen e hapit të parë. Tani po përgatitemi për hapin tjetër, për një tjetër park të rëndësishëm të energjisë diellore në zonën e Durrësit. Dhe po ashtu besoj që e keni dëgjuar që sapo kemi nënshkruar dhe një marrëveshje me qeverinë amerikane për të ndërtuar Skavicën. Një vepër që është projektuar si një ëndër prej dekadash e dekadash tëra dhe që do të na krijojë mundësinë që të mos çojmë dëm asnjë pik ujë që është destinuar për prodhim energjie, të mos kemi më asnjë shqetësim për mbytjet që shkaktohen nga hapja portave të hidrocentralit kur ka rreshje intensive që shkojnë përtej kapacitetit mbajtës. Dhe kështu me gazin, me hidron dhe me energjinë diellore ne diversifikojmë në mënyrë jashtëzakonisht, do të thënë se portofolin e energjisë duke qëndruar në platformën e përbashkët evropiane të energjisë pastër. Gjë që na jep ne edhe një plus nga aspektin e potencialit, pasi ju e dini që në rajon një pjesë e konsiderueshme e energjisë që prodhohet është energjia që prodhohet me anë të qymyrit, për cilin Bashkimi Evropian ka direktiva dhe objektiva shumë agresive në rrugën drejt energjisë pastër. Ju hyni në këtë front tamam në një moment fillimi të ri drejt një ndryshimi të madh të ri. Dhe nga ana tjetër besoj që edhe ju vetë jeni vetëdijshëm që hyrja juaj në këtë front vjen me kushte goxha optimale për të rritur profesionalisht. Bashkëpunimi ynë me kompaninë italiane është një bashkëpunim strategjik shumë i rëndësishëm, edhe në funksion të dijes, në funksion të rritjes kapaciteteve tona në një fush që është e re për ne dhe ku ne kemi krijuar kompaninë Albgaz që është në zhvillim e sipër dhe jemi vërtet shumë të motivuar që të ecim me hapa sa më të shpejt për para. Ju uroj shumë sukses në këtë aventurë të re të jetës suaj,
dhe uroj shumë që shëmbull juaj të jetë frymëzime edhe për shumë të tjerë, ndërkohë që me siguri në këtë sektor ne do të kemi shumë më tepër oportunitete për vende të reja pune, vende pune që kërkojnë dije, vende pune për specialist, vende pune që siç dëshmojnë edhe krijimi i kësaj skuadre të re, janë aty për të gjithë ata që duan të zhvillojnë karrierën bazuar në investimin e madh që kanë bërë për të studiuar në këtë fushë edhe patjetër edhe në pasionin për të ecur përpara dhe për të bërë sa më të zot edhe sa më të nevojshëm në këtë fushë. Shumë faleminderit. Përshëndetje, unë jam Desantila Heta, kam përfunduar studimet në Universitetin e Tiranës, Dega Inxhinieri Kimike. Punoj prej 2 vitesh tashmë në Albanian Gas Service. Para se të filloja punën këtu, isha në kërkim të një pune, si çdo i ri që sapo diplomohet ka shumë ëndra që të gjejë atë punën e duhur. Kisha aplikuar në shumë kompani, siç aplikova edhe tek Albgaz, pasi kisha bërë disa aplikime të shumta. Ati kërkoheshin 36 profesionistë të rinj shqiptarë, pasi dërgova CV-n time, pas disa ditësh unë mora një telefonat dhe u paraqita për intervistë. As, të them të drejtën, nuk e imagjinoja se në Shqipëri ishte hera e parë që unë bëja 5 intervista për një pozicion pune. Pasi barova me procesin e intervistimit, arrita që unë të përzgjidhesha për të punuar pranë Albanian Gas Service. Në 6 muajt e parë të punës, unë jam trajnuar nga kompania Znam. Trajnimi ishte shumë intensiv, gati mund të them edhe si një shkollë e dytë për mua. Pas çdo faze trajnimi ne testoheshim për njohuritë e marra. Mund të them që patëm dhe fatin e madh unë së bashku me kolegët e mi që të trajnoheshim nga persona të kualifikuar në industrinë e gazit. Siç dihet, Italia është një nga shtetet me shumë përvojë në gaz dhe uroj që edhe unë një ditë të ndjek po të njëjtën procedurë trajnimi për brezat që do vinë pas meje me njohurit që unë kam gjeneruar. Pas fazës trajnimit, unë po punoj në zonën e Korçës, jam operatore në qendrën e mirëmbajtjes, puna ime është, si që ka shumë përgjegjësi, është edhe një punë shumë e bukur, aq më tepër, është edhe vështirë, sepse për femrat është, si që mund të dini ka njësër problematikash, por që po ja dali me sukses dhe shpresoj që në një të ardhme gjithë Shqipëria të gazifikohet, të rritën vetëm të punës, kjo është pak a shumë. Kështu që unë ftoj kolegët e mi, faleminderit. Atëherë, përshëndetje dhe mirë erdhët. Është një kënaqësi për ne të ju kemi këtu. Bashkë është hera e dytë që takohemi, sepse unë kam pasur fatin e mirë të jemi edhe kur në hapjen e punimeve të projektit. Tani jam prej 6 vitesh në këtë projekt. Pas kryerjeve të rreth 60% të ndërtimit të tubacionit TAP, kam bërë aplikimin në Albgaz, pas të njëjtës procedure si Vara Folsja, arrita të përzgjidhesha dhe të ndisë një mënyrë të re, ose le të themi një kulturë të re pune dhe një administrim të ri të industrisë së gazit. Tani vazhdoj prej 2 vitesh si teknik në qendrën e Korçës përsëri, me kolegët kemi pasur fatin e mirë të bëjmë edhe matjen e parë të gazit në Shqipëri, dhe kjo mund të marim edhe si pjesë krenarie. Vazhdojmë tani operimin e rregullt me mbështetjen e specialistëve italianë dhe me mbështetjen e shtetit shqiptar, kemi arritur të kemi rezultate shumë të mira në proceset e para të mirëmbajtjes së tubacionit. Shpresojmë
që të kemi një ecuri po me të njëjtat rezultate, sa më të mirë të mundur, me mbështetjen gjithmonë tuajën dhe me atë pozitivitetin dhe dëshirën e madhe tonën, të vazhdojmë të ngrejmë të industri dhe të ecim sa më para të mundur. Përshëndetje dhe mirë se erdhët, quhem Kloran Caka, jam i pozicionuar në punë tek qendra e mirëmbajtjes në Fier. Pak a shumë mënyra e rekrutimit ka qenë e njëjtë për gjithë kolegët, nuk po e shpjegojmë më njëherë. Që duhet të them, ose më saktë duhet të pyes, është për të ardhmen e këtij sektori. Do me thënë, që se ne kemi lexuar një master plan që është paraqitur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës, do kishim dëshirë, do me thënë, të gjithë si kolegë, sepse kemi biseduar gjatë edhe me njëri tjetrin, që të dinim a ka një plan konkret për nisën ndonjë projekti konkret në lidhje me gazifikimin e Shqipërisë, edhe për ne, edhe për gjithë Shqipërinë, do me thënë. Unë të falenderoj për pyetjen. Gazi është një fush me të cilën Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është marrë shumë seriozisht vitet e fundit, por mbi të gjitha është një fush e cila ka vëmendjen e Bashkimit Evropian. Dhe ka një kapitull të tërë tek negociatat, tek i gjithë angazhimi ynë për negociatat sot, i cili përfshin të gjitha hapat dhe veprimtarinë që qeveria shqiptare duhet hedhë në fushën e gazit. Kështu që e kemi nisur punën pa dyshim me atë master planin që ju e keni lexuar, tashmë si profesionist të këtij sektori, por edhe duke përmbushur të gjithë kuadrin ligjor të kërkuar nga Bashkimi Evropian, si pjesë e përmbushjes e kushteve për negocim. Unë do desha të shkoja tek projektet konkrete që kryeministri i përmendi faktikisht, por në më detaje. Ne kemi aplikuar pranë WBIF-it dhe Komisionerit Zgjerimit e 8 djenë në parlament, që një nga projektet të cilat parashikohet mbështetet nga Bashkimi Evropian është pjesa e studimit dhe pse jo më pas dhe ndërtimit të linjës, pra të pipeline-it nga Fieri, nga exit point-i i Fierit drejt Vlorës, apo drejt çdo pike të cilën ne përmes master planit do të vendosim që do jetë një pikë zhvillimore e një prodhusi energjie, për të thënë TEC, më sakt. Është tashmë e ditur botërisht që Shqipëria prodhon 100% energji të rinovueshme, por energjia e rinovueshme ka gjithmonë edhe problematikën e të qenit e varur nga kushtet atmosferike, siç është në rastin e hidrocentraleve nga uji, apo siç është në rastin e fotovoltaikëve nga dielli apo eolikët nga era. Kështu që padyshim edhe ne në planin ton, ashtu siç ju e dini, kemi parashikuar ngritjen e një ose disa, po kjo në përputhshmëri të plot me kërkesat e Bashkimit Evropian dhe të kuotave të karbonit, për ju që jeni më familjar, ndoshta për ata që na dëgjojnë është pak më specifike, të TEC-eve. Pse duhet ndodhi kjo? Sepse sot në kushtet të cilat ne jemi, pa dyshim, pa vënë në punë akoma Skavicën, apo pa shtuar akoma dhe një park të madh fotovoltaik atë të spitalës, ne jemi në kushtet që shpesher duhet të drejtohemi importit. Dhe si që e dini, ne i drejtohemi importit në momentin më të vështirë, që është ai i verës, kur është piku dhe çmimet në atë moment janë të kripura, duke krijuar kështu një peshë për buxhetin e shtetit. Megjithatë, fal një menaxhimi shumë të mirë që kemi bërë dhe koordinimi midis kompanive si të prodhimit dhe si të shpërndarjes, dy vitet e fundit, kemi arritur që të mos ndikojmë negativisht me blerje energjie në buxhet shtetit. Megjithatë, siç tham, kjo mbetet në dorë të fatit dhe të motit. Ndaj duhet që në Republikën e Shqipërisë ne të ngrem në të ardhmen termocentralet sipas të gjitha kritereve mjedisore dhe kushteve të kërkuara nga Bashkimi Evropian. Për këtë arsye,
gazifikimi i vendit është shumë i rëndësishëm. Pra, jo vetëm në shkallën e vogël, pra në small scale, siç ne i referohemi qytetarit apo abonentit, pra për të përdorur gazin edhe për ngroje, për të përdorur gazin edhe për të gatuar, por edhe për të prodhuar energji në disa pika kyçe të territorit, duke krijuar kështu një balanc përmes burimeve të energjisë së kontrollueshme që ndodhin përmes gazit dhe burimeve të energjisë rinovueshme që ne tashmë i kemi dhe jemi avantgard në gjithë Ballkanin. Jemi duke diskutuar gjithashtu, dhe është kjo është një interes tuaj pasi ju jeni profesionist kësaj fushë tashmë, me qeverinë amerikane për një projekt tjetër, projektin e tecit të Vlorës, i cili parashikohet, kemi një studim fillestar për këtë propozim, parashikohet që të kthehet në një termocentral me gaz të lëngshëm, me LNG. Por mbi të gjitha, ajo që është në interes të Republikës Shqipërisë dhe të rajonit, është ndërtimi i një porti në zonën e Vlorës, pra një floating port, një port të lundrushëm për transportin e LNG-s nga deti në drejtim të tokës dhe në shpërndarje rajonale. Kështu që gazifikimi i vendit është një nga elementet kryesor me të cilët ne po punojmë sot bazuar në masterplanin, por dhe ngritja e disa nukleave të prodhimit të energjisë në vend dhe padyshim dhe diversifikimi i vet gazit. Pra, jo vetëm i energjisë, por diversifikimi i përdorimit të gazit, aty të cilin ne kemi sot në gjithë territorin e Shqipërisë, pra aty ku kalon tapi, por dhe ati të cilit ne mund të transportojmë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes një projekti dhe një programi të cilin kemi dizenjuar. Shpresoj të jem përgjigjur pyetjes. Do deshte dikush tjetër fjalën? Ndoshta mund të t'ja kaloj mandit kryetarit bashkisë, pasi jam e sigurt që kjo ndërmarrje në qytetin e Fierit, i cili është një nga qytetet më të mëdha të Shqipërisë, por mbi të gjitha është një qytet i cili ka, ne kemi shumë 33 apo jo këtu në Fier, të cilët nuk janë larguar, të cilët vazhdojnë që ndrojnë këtu dhe për më tepër tashmë do kemë mundësi të punësohen jo vetëm në një sektor të rëndësishëm, por në një sektor plotësisht të ri. Është plotësisht e vërtet, ministre, që realisht kjo ndërmarje e krijuar këtu është një sinjal dhe një mesazh shumë pozitiv edhe për shumë të rinj të tjerë, të cilët realisht janë duke vazhduar studimet në fushat inxhinierike. Për fat keq, në fakt, para disa viteve kishte një lloj tkurje, do të thoshja, të atyre studentëve të cilët i parapërqenin këtë lloj degësh. Dhe realisht është ndier pak mungesa që kryesisht në inxhinierit të ndryshme, po veçanërisht edhe në sektorin e naftës, ka pas mungesa theksuara në këtë drejtim. Ndërsa vitet e fundit situata po vjen duke u përmirësuar, kemi një numër shumë të madh studentësh që ndjekin këto deg, dhe në fakt besoj që ndofta duke filluar nga viti që vjen e me radhë, do të kemi një numër të konsiderueshëm të cilët mund të jenë në dispozicion të gjithë industrisë së naftës në përgjithësi. Dhe pa dyshim edhe të këti sektori të ri që po vjen, do të thoshja, fuqishëm në veçanërisht në Fier, sigurisht në Shqipëri po edhe në Fier, në sektorin e gazit. Kështu që kjo është elementi i parë shumë pozitiv dhe shëmbulli i gjithë tyre të rinjve që janë këtu është shumë kuptim plot dhe flet vetë në këtë drejtim dhe është mesazh shumë i fuqishëm. Ashtu si kurse unë konstatoj me kënaqësi si kryetar që pikërisht kjo qendër e hapur këtu ka ngjallur interes në gjithë zonën përreth. Po të shikoni, kjo ka qenë një zonë e lëm pasdore, do të thosha, me ngrejina të vjetra etj. Dhe pikërisht hapja e kësaj ndërmarrje këtu ka ngjallur interesin nga shumë biznese të tjera, të cilat tani kanë bërë kërkesë për të investuar në gjithë të zonë dhe ne si bashki sapo kemi përfunduar një plan të detajuar të gjithë planit rrugor në këtë zonë, sepse për fat keq ka munguar dhe shumë shpejt do të fillojmë me një investim konkret për të siguruar një lloj infrastrukture në zonë me rrugë, me ndriçim dhe për t'i hapur rrugë pastaj edhe investimeve nga bizneset ndryshme të cilat duan të investojnë përreth. Kështu që besoj është një ndërmarrje dhe një investim që vjen në kohën e dur
që i shërben jo vetëm këtyre trinjve, jo vetëm gjithë ati plani madhor që ka qeveria për gazin në përgjithësi, por padyshim i shërben edhe bashkisë në gjithë këtë zonë që besoj shumë shpejt do të marrë një zhvillim goxha pozitiv. Edhe nga pikpamja e infrastrukturës, edhe nga pikpamja e zhvillimit bizneseve, edhe nga pikpamja e punësimit apo vetë punësimit që mund të zhvillohet këtu. Kështu që më mbetet që t'i uroj të gjithëve këtyre studentëve punë të mbarë në gjithë këtë, siç e tha kryeministri, aventurë në Thonjza që kanë filluar në jetën e vetë, që pa padyshim është tepër pozitive. Atëherë ju falenderoj dhe unë, ju uroj suksese, punë të mbarë, ne do shihemi shpejt, do shihemi edhe në pikat e tjera ku ju operoni, Arbi do të ketë gjithë vëmendjen pra bashkë me skuadrën e tij nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, dhe mos harroni që t'i ftoni edhe bashkë studentët e tjerë, edhe qytetarët këtu në Fierë, apo ju që jeni nga Korça, që t'i bashkojnë këtë sektori. Është një sektor me premisa shumë të larta për t'u zhvilluar dhe për të qenë i suksesshëm, dhe pa dyshim për të qenë suportiv për të gjitha fushat e tjera që ne kërkojmë të zhvillojmë. Faleminderit shumë dhe punë mbarë.